Hallelujah. Thank you.
Oh, we'll see you next time.
serviço. E atenção, boa chepice. Shetor, urnine ca oricot
barnen. Han kärskar jag konten med hornen. Både då med jag mat om batalen. Skjupt år på nej på en bön batalen. Skjupt år har jag med ett match upp i skorna. Hur ska jag med ett skrlef någon är värd. Men det är det jag kan gå på hus med.
Ai, que se é que me deu a
shepherd on the ship. Guess you find a new shepherd on the ship.
zotë më bro. Zemrë më shumë. Zemrë më shumë. Zemrë më shumë. Kakë të këtare një? Jo më spere o në heqë. Qërë? A u njëna e shysh o burra? Pa mërë të amon me thonë dremen. A në qashtë? U e fleta të tonë. Në e pak të anajto, ora gini se pasat. Një dhe e jepe një. Në e pak të fletë, se kënë gafje. A dhe e bëhët mirë. O, dajko. Një e në zëllë, që ta shpak janë, që ta zinë në personalë. Në sërë, une kësha posë qef, me një dhe këta pak, gjatë prej ullës e kohës që kanë prejtue, kanë shkue, kanë kalu në përdorësma, në përruhët, në telefonë, kanë i dhe me fjallë. Dhe që i dim të 36 garma që ka vësërman brisa, po këta i dim edhe në omen të sajnë tjera. Jo po da se isa, se agime, se kë basria bulsa, ka posë për me rapsat, ma që dhe me la kalzu ka pak dhe shka u konë mirë, mos me haru ato qaj ndëllit e ty në pak që spritan. Për janë ishë manjena për busës, basri rezës, u konë mirë, naj fjolë me la kalzu, edhe këta shokë me ngu, edhe këtu të gjavitë me konë e incizimi, që kër t'lokën i jo, smit e ty në me kujtu pak të basri që spritan pak, për nëjë komptor, për vete, bashkë qëllë një kohëna, të shka me la kalzune që... Nore nëse për nëjë zgatë më shumë. O, zemë aju këllë, sa shumë i vje, përshë nësë në kene zëtë e zëtë. Aj, ishkon të rënjohë si një dorësën. E ty be këza tronë fëllë që në konë sësimoj me. Edhe që dojnë dhe komptorë të... Në alje mikrofona se ime dhe të në qizu. Tha, a bënë tha, më knu dhe komptorë të rikë të, a Pa që unë ata me knumë, pa knumë ga, edhe keqë më zvetë. Tha dikur i thesh, ba sa leqë shpo ndjëk, dhe valoj, po ndjëk t'lujtë me dhe trenë. T'lujtë dhe që e rëpti para me, e trenë që t'gati ka shumë, pa e thonë kërkoshinë. E po ndjëk dhe nga thonë të dhe t'lujtë me dhe trenë. Ju. Ja përkoshin këntorë, duhet tonë ka pak. Ju. Ju e zemra u këzoftë, e knefshë gjithë mund. Në trojët e ju e gjithë mund u knuftë ka nga Shqipe. Kur më su arru folklori? Unë për veti jem shumë sante i kneonqën që i kam këta shok të, janë edhe ta shok në ton me rjetë që i dëgjën kam këte juja. Pra ta syna edhe kemi qef pak me një dhe në i laf për juve. Ti kiknu me Agustinin, sa e dio në Agep. Kiknu edhe me shumë këmëtar tjerë. Pak e shumë kemi qef ne kemë qef, më në metë në fjallë prej gojës tonë, në prejëtem që e këni prejëtu ju bashkareshtë. Me vaj gjallë të ataj në konë artistat mëj, që na nëskutuat shumë atë sistemi në Shqipëri, komunistë, shumë të vërtetë u konë shkullë në nivellë, edhe ka pa doja tërë, në kërë në mërdhurës, artisti merituar dhe artisti i poplë. Po. Fatima, se kulli shumë tjere kanë posë qëmimin artisti i poplë. Fak. Artistë me të duhet në konton dhe ta të shkodumët. Dhe artistat për të jenë shumë travë. Shumë që shukon Augustinë, Drenevësë, Kashime Tavire, Bajrushë, Dreve Shace, ka posë shumë. E aj titull të ashtë përja. Të ashtë për të tjerë për janë nuk për... Së për më jetë mi këptu që të cënë për për janë. Fatë këtë seshtë të pak e në metë për aty në edhe ashtimit ahire për djetërë, se t'je mos... Mirë, agim fejza, t'je një këmëtari mëshëm, t'je këknu e lojvenesh, t'je këknu me telefon muzikantash, për pak, me më nëshme e përshkruet pak e fjallë, për jetimet e jetës dhe t'kohë që e këkallue me lojvenesh rapsët. Keni posë edhe, si me thonë, ka posë të batisa dhe zbatisa dhe më, ka posë dhe më dhe shtymje, thymje, me fjallë. Për e pukë të gjavit të kunë shumë i knoqin, se o problemi veç me tash doshim atëherë. Atërë me shku mi thirë në mikë, në doshë mu du mes komë 3-4 ura, 5-6 ura, 2-3 dita, e dhaj komë mu du morë, tash me telefonet re, vjenë, vjenë mërzeshë në futin bere euro. A të përse mëre? Êshtë me vetrokiqë një
Etna, mo zati veçaj postanta qi të mirë që mirë në fakturën. Edhe noti është në televizion, në të këtë veçin, kishin drejtë të me vetë, me gjusë. Po, është të drejtë për drejtë. Fa në la, inge, pasi me me qatë amë në nërë këtë dosë, për në tire që më vonë. Tha ti që lëfë shatur më silu është nga tyrë. Në tire. E me drejtë të është këtë dosë më të tire. Thirën telefon, shkën telefon, as i thëtë ku shorë gjëllë, as për haj, as për habos, për të lëpë shorë. Edhe is ikonja 30, po 4, dikur, në dhrosin edhe një dorsëm në Mitrovica, aty për ndot leqimis. Aty një Mustafa Presërëm, një synë e ti dhe shkojmë në carë, ishëm, ku e në gjithë, ku e në verës. Edhe vinë për i Suedi, ishë ikonor dhe thmi ty, që apë dihëm. Go burë vjen joni, këneshëm në carë, këkur zeti, pikuna, pepe, ku t'ja. I shorë një flëk të të grejnë për pjetë burë, bujë që eksiston, a i kishë posë flëk veta. A i farë djohë. E ka këshu njerë cori, ka kënën dhe të kërk, e ka qënë telefonin, e ka incidu kër i ka thirë telefon. Ej, gutë në këshu në një tip sa i qartë kokën. A së dishëm atër këto atë, këtu të kolera. Këtu të kolera. Edhe kanë mëri një 5-6 mi tonë që si në ramunë atë të një bujë në krypë nëse. Njën e ave ke që më tipi sa i smutë, të ve që sa i qartë, njën e ave ke shumë najë si koka. Edhe kur tha i qartë, kur thasht, besa në kumë përmirësu, qa u poni qanë? Thasht, përmirësu, atë është i konë si kulera. Po? E të rrëkën për shteku, për tomë telefonat mund. Valove, të da që në dorësëm sa të kryta, se në nërshë, ama 6 mujtë, që në karë më në dorësëm. Se i vike i në. Kur të e du në skje që ta farë kulera, të i më rëmvesh kajra, të e besu. Te kam parë dhu që mësa, sa i qarti, që mërësa nësi. Sa i smut. E tash, me të vërtet, jena të smut tonë. Që përshamull që une isën s'kom posë rrasin me një deshitë. Me të vërtet një këngëtor shumë i mirë, këngëtor saj përket me Ljusit Bajrushit, ma të bukurën halos këm një. Nuk po thëmë Rifat Berishën, se Rifat Berisha pako Bajrusha ma shumë qazin Berish. Edhe në një në piljam s'kom qa bëj, amo këm me të vërtet ish Bajrush. Ish Bajrush i posë në shtu i kulumë, po mjerem që i gërbeti në honë shumë si djemsh. I në hongër nëser shumë këngëtor, shumë pëntur, shumë djendë mirë, shumë atëtëtor të mirë. E që përshamë të shkon kënë, në Kosovë me kona këte për ditë, me të vërtet isa kështë kënë dikushi edhe besa besë, mollit kështë morë me një poqë, gërbeti për i lankon, për i tretë. Nuk e bojmë e nëser punën pa, ali, u një bojmë e në televizion kërdojmë. Kërdojmë është shumë e dhëmshme, për shumë e vërtetë. E vërtetë... Ka cekë një plakë, pra, kërë në konë i ri, së atër edhe mojë menë që ka të pojë. Aje shkonë parë 30 vitë, më mëllë që 30 vitë, mëjë që 40 vitë. Ta e thamë Allah, hilla patë kërë atër në dorë që të Allah, hilla e ja. Dhe që kakë një unë i farë këtë të gjerë, pra. Kakë një unë i farë këtë të gjerë, pra. Kakë një unë i farë këtë të gjerë, pra. Kakë një unë i farë këtë të gjerë, pra. Në të nëmë. E kom lënë, s'pe me të. Këtë kamerët në qëtë që përbore. Mas porë të që apë i kamerët, i pej Kostëvun kamerët. Kër në qëtë kamerët, diqë në veke morë, i djetë shumë mija që me dalë, se. Dikur më bëhë vetë punë e kamerës. Se tonë të qita të kamerët, të biljatërës më shtimë më orë, dhe këtë dosë në nashkë këtë javistës të kamerët në ti të vitë të përshëndit. Kërë përra kamera, mas të këtë, të në zotin, të në zotin dhe dhja, kërë më ka qitë ka të gëmën për pora, më lejnë më njerë, o një njërësat, dhe që dretëra, dhe të këtë qakijeve, thashë të rani më për kanë të gëmën, nëpse, se kërë një shavit, zdë tingu të një, se kanë të gëmën nga. Dhe që të e përke more për tina, thë qakijeve, thashë me atë nga, pa ma hiqë E përsa dhe pak i karovë, lehtë a muzikë, se të le ato që dërmi uërë, s'kam në telefonë në kërri. A gjerë? Vese pak, unë e s'kësha honë që i karovë, lehtë a fëllurët, as pak. Po është problem që u bu gjithë kushkëm ato. Unë e di, për shambull, nuk jemë a qashtë vjetër me 51 vjetër, 2 vjetër, 50 vjetër. Jo, jemë gjithë shekë, gjithë shekë, gjithë shekë. Mirë, por për që të vjetë që na kem kalu, na i kena kalu, 10 katunë nësi këna gjithë një porkë në ator që jënë fond dikur. Tash, gjithë katunë i ki 10 porkë në ator. Sko lidhë që zdi me knu, ata të bojnë të lash, dvinë, ty shkën dorë së me goditë, është ata të vitë i kjojtë, 5 porka, ta morën kanë gjithë që sa otin i sa,
Tash nuk po zgjat dorë, mjaft unë di lënë gat. Po ta kryj dorën, s'po të më bukurjo. Po edhe ata asfazia se kanë vetë komuni nol. Vazhdo llogun e vesh. Kështu që më vërtet. Koma po shumë komator do. Ko kuantitet. Ai thonë çashtu? Po po çashtu. Ko shumë kuantitet, pa cilësi. Se që tash me konë gjallë, veris, krasnishi, për është duta, me konë beshja e mleshame me osmonit, me konë këngëtarët e furt, a pete pojnë një qenë interesit. Qërë e sot është në vlazit qëtër, kutë që lënë e pojnë atmosferën. Rifat Berisha, kutë që lënë të apë atmosferën. Aziz Gosh e me Avrimin, e me kuptuat në komplet grupin, me Demirin e me qëtë. Ta bojnë të njetën atmosferë, dhe me thonë ka pak, mund një gjithë gjithë të 3-4 grupe, 4-5 grupe. Për para, ku jetar, një zbicë të mirë, mbrojt të mirë, ta i rjashimit mirë, Nesan mirë, Drenos mirë, Marashi mirë, Bajrushi, po mos flasmi, Augustini mirë, të nëhon t'i ke post mirë. Në këtë rjo t'i ke post, të rollë për e konë shumë mirë. Ta shdo ka tu një ki, ka dhe për këmëtar, për e ki tonë fatitet. Një e kjesë që, për shamu, ta tri, nuk pja u dinë leftën këmëtarëve të vjetër. Që për shamu, Drëlloci. Po. Ta ka këmu një këmë për shamu, rrash 40 minuta, se 50 minuta. Ja të ka këmu mirë. Jënë këmë të ti, do të dojë të krahina. Jo, jo, po. A të këmë në këmë kupo. Edhe, po, me farasonin që të të farë. Tash e dojë që ta këmëtarë të tri, këmëtarë të ri, shumë mirë, 2 minuta, ta këtë një konë edhe këtë popullë hyjë qaj pak në mirë. Analizohet i për shambull, pa mikrofon, që është delë ose këmë, e jo me mikrofon për shambull, ka të në 1 minutë, 2 minutë, një konë, aty i delë ati piskopë, që se dhe një matë, të rjek ajo. Unë e di mirë, mera që i kënë, në konë plume tonë, su më mësime ju kësë, në vikë e stilistë. Këmë plume 2 herë, 18 në vanë. Pa shumë pesë në zotë këja qështë i fjallin, nuk e më është levesha vatët. Qa që ullë të një? Po që e sotë? A, mikrofoni, më të mëjtë. E ka ullë. E gjëtë. Dhe më thonë, sa i përket folklorit, dhe për të nga menet civilizu, se pëtë në ore ku janë, e kanë autoritetet, edhe kanë vendet, edhe kanë bustet. Edhe rrujë fërgurimet. Faktikisht, kupet. Komtartë me thonë, që të kanë qenë artista, dhe dhe kimë ma parë, kanë humba ta. Zdet kush me folë për ta, zdet kush me lecu për ta, me shkru për ta, kjo është një katastrofe madhë për popullën shqiptarë. Se faktikisht historija e popullën shqiptarë o rujtë në delë. Oste vërtet, is avdyli... Këtë mu ma përmanis. Qashtu është bëhet lukët.